Apo sera është shumë e mirë, kanë ardhur deri tash gjithë djemt shnoshë mirë, pa lëndime. Cilësia është shumë e lartë që kemi. Edhe kundërshtar që kemi në këtë grup, është kogja një grup i rënd, po edhe na nuk jemi kundërshtar i lehtë, kështu që na presin tre ndeshje shumë të mira, edhe jam i bindur që kena më triumfu në fund. Motivimi absolut me prezentu venin në atë vejën me vetë, para publikit vet, edhe unë jam i bindun që ata tifos që vinë kam qenë lojtari din vojt për ne, edhe kam anavon edhe njëherë një shtypje pozitive që mund t'ja ukfej me performansë në fushë. Unë e vlesoj për në shtotë shumë, pavarësisht cili është, se çdo kombëtare i ka lojtarët më të mirë të vendit vet. Po, na e kemi një cilësi shumë të hatashëm, edhe unë presë shumë nga këta djemë, premtojnë të gjithë shumë, të gjithë janë me statuse në klubet veta, me kontrata profesioniste, edhe na pretë të me vërtit një generatë artë që jemi duke rritë këtu, edhe që kena me gëzu popullin tonë me këtë skuadrë. Grupi është mjaftë shumë e mirë, besoj që atmosfera është shumë e mirë edhe shpresoj që kena me pasë sukses në mërkurën edhe prejsum që fitujnë atë që të luj, mu prezentu mjaftë mirë. Për mu është një eksperiencë shumë e madhe edhe shpresoj që e marrë këtu me veti të unë mdheqat edhe po bregatina mirë për me japë maksimumin këtu. Shpresoj që Austria dhe Spania kanë shumë respekt se kena pas lujt në Sloveni atëhere edhe kena pas një dy luja shumë mira edhe shpresoj që kena me vazhdu që që kena boa atëhere edhe shpresoj që kena me japë maksimumin edhe shpresoj që fitujmë që të lujt. Është një atmosferë shumë e mirë në ekip, është dita e parë, trajneri me stafin teknik në kanë motivu që është mështrimin e parë. Atmosfera edhe si të lojtarët është shumë e mirë edhe presim rezultate pozitive. Na jem duku përgadit mjaftë mirë, kem pozit disa lojë mitësore dhe shpresojmë që t'jepi maksimumin. Na jem presim vetëm fitore, në në pikë maksimum, edhe shpresojmë që t'jarim objektivat tonë. Ah!